Mirëseerdhët, ne do të flasim për atë çka e diskutuam edhe në hyrje të këtij emisioni, sepse nga dita e sotme, pra sot për 3 ditë me radhë në vendin tonë në Shqipëri do të organizohet samiti i parë i diasporës, një organizim jo politik, ku do të mblidhen përfaqësues apo komunitete shqiptare në diasporë rreth 800 pjesëmarrës do të jenë sot bashkë në 40 vende të ndryshme të botës, ku do të shpalosen ide për një urë më të fortë bashkëpunimi lidhse mes shqiptarëve të Shqipërisë dhe shqiptarëve të diasporës, se çfarë mund të bëjnë shqiptarët e diasporës më shumë për vendin e tyre, për atë dheun e tyre. Unë jam në studio me një nga pjesëmarrësit e samitit të sotëm të diasporës, me Handi Hoxha, i cili është pedagog, është akademik në Universitetin e Britanisë, ku jep mësim prej gati 3 vjetësh, apo jo Andi, përshëndetje, mirë se vjen në Vila 24. Ju keni ardhur mbrëm në Shqipëri, sepse jetoni prej shumë se 16 vitesh në Angli, ku studimet, master, doktoratura ju ka marrë kohë, dhe tashmë gjeni dhe pak mundësi dhe kohë për të t'ju bashkuar aktivitetet të tila, si që është samiti diasporës, për të dhënë dhe ju kontributin tuaj. Më flisni pak për këtë samit, si morët pjesë ju? Faleminderit për ftesën tuaj, dhe është një kënaqësi që të jem përsëri në studion tuaj dhe gjithashtu në Shqipëri. Samiti diasporës është një samit që bëhet për herë të parë në Shqipëri, edhe bëhet edhe pak a shumë me një datë historike, sepse përkon me Kongresin e Manastirit, që është bërë në 1908, ku u bë alfabeti parë i gjuhës shqipe, ku neve nuk e pranuam alfabetin e Stambollit, po bërëm më 36 shkronjat ton latine. Edhe paka shumë ai ka qenë inspirimi i të krijuarit të samitit të diasporës. Kjo ka qenë një dëshirë, besoj shumë shqiptarëve, që neve të mblidheshim edhe që kanë marrë pjesë, keni aplikuar diku, keni dëgjuar që do organizohet, kanë procesi ka qenë me dy faza ose le të themi dy. Për herë të parë është shpallur nga kryeministri dhe gjithë rastin këtu që ta falenderoj për iniciativën e tij, edhe ministrin e jashtëm për punën e jashtëzakonshme që po e bëjnë. Atëherë ata disa kanë qenë ftesa të drejtë për drejta nga ambasadat tona në vende të ndryshme të respektive. Në 40 vende të ndryshme të botës. Pak a shumë 40 deri në 50, po varet. Edhe unë kam marrë ftesën nga ambasada jonë në Britaninë e Madhe. Kurse një pjesë tjetër kanë aplikuar online tek faqja e Ministrisë të Jashtme edhe faqja e diasporës, ku ata kanë shprehur dëshirën e tyre, po shumica janë që janë profesionist dhe kanë bërë diçka në diaspor dhe kanë dëshirën e madhe që të gjejnë një urë komunikimi që neve mund të kontribuojmë në Shqipëri për të më rritur edhe mirëqenien këtu. Dhe është shumë e rëndësishme në fakt tërheqja e intelektualëve, e komuniteteve të ndryshme në përbot, në mënyrë që t'japin, le të themi, kontributin e tyre për vendin mëm. Çfarë do të diskutohet? Pikërisht ura bashkëpunimit mes Shqipërisë dhe komuniteteve nëpër diasporë? Çfarë diskutohet në samit? Në samitin e diasporës është parashikuar që të bëhen 8 panele. 8 panele. Në 8 panele dhe në çdo të ndryshme. Po, dhe në panelet në një do flitet për gjuhën shqipe dhe si ne të ruajmë identitetin ton shqiptar, për arsye se ka shumë fëmijë që kanë lindur dhe nuk e kanë fare idenë se çfarë është Shqipëria dhe neve duam që ta ruajmë identitetin shqiptar, që të ruajmë gjuhën shqipe dhe një nga ajo do jetë që se si neve mund të harrim edhe mund të bashkëpunojmë gjithashtu dhe me qeveritë e huaja dhe të Shqipërisë. Një do jetë për turizmin dhe se si neve mund të kontribuojmë më shumë në turizmin shqiptar. Një do jetë që të ndërtojmë një rrjet mbar shqiptarësh, që mund të jetë në fushën e shkencave, kërkimeve dhe akademike, edhe kështu me radhë. Një do jetë për ekonomin, që si neve mund të zhvillojmë më shumë ekonomin, dhe do jetë edhe për kulturën. Që neve të... Se cili nga panelistët do të japë ide, projekte? Atëre, disa nga panelistët do diskutojnë në bas të këtyre temave dhe pasaj të gjithë që janë të përfshirë me dëshirën e tyre, kuptohet, mund të propozojnë një temë ose një projekt që ata mendojnë se mund të kontribuoj Shqipërisë dhe atë dheut dhe ne do të diskutojmë dhe urojmë dhe shpesojmë që në fund të ngelet diçka që mos jetë vetëm gjithmonë vetëm thjesht një konferencë ose një, po neve të bëjmë diçka të qëndrushme, sepse vërtet kemi patur gjithmonë shumë projekte dhe edhe ambicioze, që është gjë shumë e mirë, po duhet të bëjmë diçka që të jetë e qëndrushme. Në fushën e marrëdhënieve ndërkombëtare apo në fushën e degës në të cilën e drejtës europiane në të cilën ju jepni mësim, është një nga temat e panelit? Po do diskutohet dhe tek ai rrjeti mbar shqiptar që neve do diskutojmë,
Unë kam dëshirë që... Qfar do të diskutosh? Unë kam qef që ne vetë shikojmë mundësit që të kryojmë më shumë bursa, scholarship për studentat shqiptarë, se më vjen edhe pak keq, kur flasë dhe kam folë me shumë student, shumë të mirë shqiptarë që nuk kam mundësin e tyre për të studiuar jashtë, se paka shumë ne vejdim se si janë kushtet ekonomike këtu. Dhe kanë aftësit edhe është gjuna që të penalizohen ashtu. Që që neve do ishte mirë që të shikojmë një mundësi se si mund të kryoj më shumë bursa për studentët jashtë. Ajo do jetë një nga dëshirat e mia që neve të diskutojmë gjatë kësaj. Kjo do ishte edhe një nga pikat kryesore që mua do mpëlqenë që ta diskutonim edhe ta bim. Një tjetër është që neve të krijojmë edhe studime për doktoraturën, të më financojmë studentë të mirë shqiptar që të mbrojnë doktoraturën dhe tezat e tyre. Që janë mbyllur këtu në Shqipëri për momentin. Po. Dhe të studiojnë ose të bëjnë një studim që mund t'i kontribuojë Shqipërisë, po dhe literaturës së Shqipërisë, se për fat keq në gjuhën angleze nuk ka shumë literaturë. Dhe unë kam bërë doktoraturën për 4 vjet dhe në një nga kapitujt të doktoraturës, po, në Angli, kam folur edhe për Shqipërinë, kam folur për luftën kundër korrupsionit në Shqipëri dhe se si neve mbas rënjes së komunizmit kemi arritur që të bëjmë një politikë kundër korrupsionit apo jo. Dhe një nga sfidat ka qenë që ishte shumë e vështirë që të gjëje në gjuhën angleze botime. Edhe do ishte mirë që neve të rrisim kapacitetet edhe akoma më shumë dhe gjithashtu na shërbejnë edhe neve. Është e vërtetë. Në një farë mënyre, një urbashkëpunimi kjo, panelistët do t'japin, si thua, projekte, do të shfaqin ide, sepse do t'jenë gati 800 pjesëmarës, një sot dhe përfundon të dielën. Të dielën. Kemi një, le themi, një samit të suksesshëm, pse jo, është dhe një lloj përkujtimi i valës madhe të emigrantëve që prej 25 vitesh, apo jo? Po, është edhe një rimbledhje dhe është mirë që të mblidhemi përsëri në atë dhe, edhe që të takojmë shumë mirë, disa nga neve kanë edhe nostalgji, kanë edhe mallë, paka shumë se jemi të ikur, po me mendje me zëmër prapë këtu. Juve jeni prej gati 16 vitesh. Po, unë kam mbi 16 vjet që jetoj jashtë. Keni menduar të ktheheni ndonjëherë në Shqipëri përfundimisht? Si e shikoni Shqipërinë teksa vini disa herë në vit? Shqipëria padyshim ka avancuar shumë. Sot që neve po flasim, Shqipëria është diku te 16 herë më shumë e ka GDP-n se ç'ishte mbas rënies së komunizmit. Është anëtare e NATO-s. Gjithashtu Komisioni Evropian ka propozuar që të hapim negociatat. Që është mirë, nuk është se është, ka po do akoma punë. Të rinjë shqiptarë janë shumë entuziastë. Janë të pashpresë, optimistë, duan të vinë, të shikojnë si, le themi, diçka të paarritshme, ju që keni arritur kaq shumë jashtë, jeni pedagogë, jepni dekë të rëndësishme në universitetin. Jo, janë goxha entuziazëm, po për fat keq disa dhe nuk është se kanë edhe aq shumë shpresë, ndoshta edhe këtu nuk ka shumë mundësi, ose disa dhe punë që duhet të bëjnë edhe pak të politizuara, ose nuk janë gjithmonë të drejta për të marrë si që flitet në për konkurse, apo jo dhe beso se ka plotë rase që ne vej kemi parë. Po, nga nga tjetër, unë nuk do t'i inkurajoja që mos të provoj një eksperiencë jashtë, sepse një eksperiencë jashtë do u shërben dhe shumë mirë, do mësoni më shumë një gjutë të re, do një eshin me një komunitet të ri, edhe ajo vetëm mirë dhe u bënte. Mendon Andi se ju që jeni të studiuar dhe që keni këtë eksperiencën jashtë, keni më shumë fat për t'u dhënë një punë të mirë, për t'u propozuar një punë të mirë në Shqipëri? Shanse? Ndofta po, në aparencë të jashtme, ndofta po, dhe për pozicione që mund të janë specifike dhe mund të kemi pak më shumë shanse se ata që janë këtu. Po, në disa raste, ndofta mund të funksionoj dhe që duhet kesh njohje, ose temi që të ketë një farë besimi. Do të dojë të rikëtheshe në Shqipëri përfundimisht për dhënë kontributin në dejnë? Do më pëlqente, po me kushtet e dura. Me kushtet e dura, kjo është. Mirë, unë ju falenderoj shumë, besoj se ju do t'jeni në të treja ditët e samitit të diasporës, do t'i rikëtheni jetës akademike në Angli. Të hënën, direkt jeni me studentët tuaj, sa student janë? Unë këtë vit kam 75. 75, jeni pedagog i brendshëm, si shquhet në në terminologjin tonë. Ju uroj shumë suksese. Shpresoj që të jetë një auguri mirë ndoshta ky samit për një lloj bashkëpunimi të frytshëm mes intelektualëve të diasporës, intelektualëve shqiptar, pse jo të japin një kontribut të vyer për komunitetin këtu. Faleminderit. Shumë faleminderit. Ishte kënaqësi. Dhe suksese. Ishim me Andi Hoxhaj, një nga 800 panelistët, le të themi të samitit të diasporës prej 40 vëndesh organizohet këtu në Shqipëri, duke filluar nga dita e sotme dhe të shtunën dhe të dielën. Në 3 ditë do të ketë një pjesëmarrje të jashtëzakonshme për një aktivitet, le themi, rikujtues të emigrantëve
shqiptar. Do të takojmë pas pak së bashku, kemi një temë shumë interesante, sidomos për prindrit që duan të shtyjnë fëmijët drejt leximit. Pas pak.